Prej rrëth 3.700 lloje të barnave që janë të regjistruara në vend, 2.000 nga to importohen. E për të mbuluar nevoja të tregut farmaceutik, Kosova duhet të blej deri në 5.000 apo 6.000 sosh. Kriza mund të thellohet edhe më shumë sa i përket furnizimit me ilaçe në këtë periudhë e tutje. Sose të janë fond, pritet me filluar tregu i zi më një herë me vërshue, edhe normalisht pritet çmimet më shtrajtuar shumë sa atëherë nuk ka konkurencë. Kjo situatë u ndihmua, si thot Oda e farmacistëve, pasi që javë më parë, Ministria e Shëndetësisë e futi në fuqi një udhëzim administrativ për barna që nuk kanë paralele, të cilat duhet të posedojnë autorizim marketingu dhe certifikate analizës, gjë të cilën e parashë edhe ligji për produkte dhe pajisje medicinale. Përderisa në Bashkimin Evropian certifikata mbetet vetëm te prodhuesi, atëherë distributorët e Bashkimit Evropian e kanë të pamundshme që atë certifikat ta sjellin si kërkesë ligjore në Kosovë dhe në këtë rast po shkëputet zinxhiri, pra aty po krijohet pamundësia që të realizohet importi. Ndaj OFK po kërkon nga MSH që të bëjë zgjidhje derisa infrastruktura ligjore të plotësohet dhe ndryshohet. Kemi ardhur në një situatë që ndoshta duhet përdorur neni për situata të jashtëzakonshme në mënyrë që të bëhet furnizim me barna. Sipas farmacistëve, Kosova është një treg i vogël dhe jo i lëvërdëshëm për kompanitë huaja. Ndaj udhëzimi administrativ i 2014-s lejonte futjen e barnave të paregjistruara në Kosovë, por që vinin nga shtetet e sigurta të Bashkimit Evropian.